Malinda Kelmendi is the world champion. Ishte e para që i solli shtetit të ri një medalje olimpike, edhe atë të artë. E pos kësaj, për shkak të Malinda Kelmendit, u lartësua flamuri i Kosovës në Rusinë jo miqësore. Gjudicja ndër më të mirat në botë, i solli Republikës së saj edhe shumë gëzime tjera. Duke qenë kështu, ajo nderua në mënyrë të pazakontshme deri tashti. Kelmendi është e para në shtetin e Kosovës që për së gjalli i bëhet statuj. Figura e saj u përrua në qendër të parkut në Pej, të Premten. Kam shumë emocione, faleminderit shumë që keni ardhur. Shumë njerëz më kanë pyetur se kishte qenë më mirë statuja me qenë në Prishtinë, po unë mendoj që e ka vendin këtu ku jam gjinë, ku jam rritë edhe ku e kom fillu karjerën. Po besoj shumë që kjo statuj ka me i motivu shumë fëmijët në Kosovë edhe ka me i binë që edhe ta mundet në marit suksese një jetë si unë. Në ndërim të sportistës nuk mungoj edhe i pari i Federatës Internacionale të Gjudës, Mario Zvizer. Kjo e lartësoj dhe falenderoj i Kelmendin për gjithë shka që ajo bëri për vendin e saj, por edhe për krejt botën. Mendoj që rezultatet e Malindës janë inspirimi më i madh për sportin dhe shtetin e Kosovës, kështu që mund të jeni krenar me njërën nga reprezentueset më të mira të sportit në botë që ka dalë nga shteti juaj. Faleminderit, Malinda. Fjalet për Kelmendin nuk i kurseu asnjë grua tjetër që tashti si politikane kryeson kuvendin e Kosovës. Vjosa Osmani, që po ashtu vizitoi edhe shkollën ku ndoqi mësimet sportistja, tha se reja nga Peja dëpërtoi aty ku politika nuk mundi dhe se spektri i udhëheqësve duhet të marrë leksion nga ajo se si duhet të luftuar për vendin. Për shtatorën e 28 vjeçares, than fjalë të mira edhe gjudist e qytetar në Pej. Ne shohim Malindën si një heroin, pra Malinda po si dihet ambasadori më i mirë i shtetit të Kosovës. Malinda jonë është krenaria jonë e qytetit tonë. Po si është si fituese e të artës olimpike, Kelmendi ka qenë kampione e botës, Evropës, ndërsa ka triumfuar edhe në shumë gara Masters, Grand Slam dhe Grand Prix. Në total, ajo ka 29 medalje të arta, 6 argjenda dhe 7 të bronzta.